Sot në këtë speciale tek Muzeu i Artit Oriental Bratko në qytetin e Korçës. Një muze që është më shumë se sa një koleksion objektesh të ralla dhe magjepsëse të vendeve aziatike. Ky muze është një dëshmi për karakterin e një prej fotografëve dhe koleksionistëve, si edhe bamirësve më të mëdhenj të Shqipërisë. Muzeu është shturat nga George Dimitër Mborja, e ka lindur në Korç, në moshën 17 vjeçare, emigroi në Amerikë. Atje e mbaroi një shkollë artesh dhe njëkohësisht punoi në Hollywood si designer teknolog për filma vizatimor. Krijoi një emër në Hollywood, një si njeriu i cili priste silueta me gërshër, disa prej të cilave janë në muzeun ton, ndërsa pjesa më e madhe e tyre ndodhet në Muzeun Smithsonian në Washington, Amerikës. Siluetat vijnë nga gjithë Amerika, Boston, Washington, Michigan, gjithandaj. Në kohën kur ai jetoi në Amerikë, kishte një studio të tij që tregtonte këtë lloj teknike arti në Long Beach, një nga lagjet më të famshme të Kalifornisë aty, dhe tregtonte këtë lloj teknike arti për njerëz të thjeshtë, jo vetëm për njerëz të famshëm. Më vonë, mbasi ai la këtë studio arti, ja shiti Disneyland, pra ishte kjo lloj studio ishte themeluar nga Zoti Mborja dhe më vonë u dha Disneyland, domethënë. Në 1940-ën ai ju bashkoa ushtrisë amerikane si fotograf, ku bëri fotografi për personalitetet të shquara të diplomacisë dhe ushtrisë amerikane, siç kemi presidentin Eisenhower, presidentin Truman dhe generalin MacArthur, sepse ai ishte fotografi i parë i generalit MacArthur dhe sot e kësaj dite që ne flasim, ndodhen në muzeun e generalit MacArthur 30.000 foto të tijat. Këtu në muze ne kemi një pjesë të vogël të fotove që ai ka lënë për të treguar punën se çfarë ka bërë në kohën kur ka shërbyer si fotograf për ushtrinë amerikane dhe pjesën të madhe e kemi aty. George Dimitër Mborja jetoi për 10 vjet në Japoni, ku shërbeu si fotograf për ushtrinë amerikane. Ai u bë atje edhe fotografi zyrtar i perandorit Hirohito. Në kohën kur jetoi në Japoni, ati u shfaq dëshira dhe pasioni për të koleksionuar vepra arti dhe objekte të ndryshme. George Dimitër Mborja kishte një dëshirë të madhe që ta hapte muzeun vet, që kur ishte gjallë, por ishte e pamundur për shkak të regjimit komunist që sundonte në Shqipëri në atë periudhë. Mborja deklaroi në testamentin e tij se muzeu do të hapej në qytetin e tij të lindjes, Korç, vetëm nëse rilidheshin marrëdhëniet diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Testamenti dhe dëshira e tij u realizua me rivendosjen e këtyre marrëdhënieve, si dhe me ndihmën e kushërirës së tij, e cila jetonte në Amerikë. Ajo bëri të mundur ardhjen e koleksionit në Shqipëri. Në këtë mënyrë, muzeu u hap më 17 qershor të vitit 2003. U zhvendos nga Amerika në Japoni së bashku me generalin, ku hapën laboratorin e parë të fotografisë me ngjyra aty, që u dhëhiqej nga generali, por që drejtoi nga Zoti Mborja. Jetoi për 10 vjet në Japoni. Në kohën kur jetoi në Japoni, u apasionua mbas artit japonez dhe filloi të koleksiononte vepra arti dhe objekte të ndryshme në të gjithë Japoninë, thuajse në të gjithë Azinë në fakt, thuajse në të gjithë botën, por në Shqipëri nuk mundi dot të vinte për shkak të diktaturës. Dhe para se të vdiste ai lan testament dëshirën për të hapur një muze në vendin e tij të lindjes, pikërisht në Korç, por me dy kushte. E para ishte që dëshironte që muzeu ta quante Bratko, të nderonte kujtimin e nënës së tij, ajo e priti gjatë gjithë jetës, por ata nuk mundën dot të takonin njëri tjetrin për shkak të diktaturës. Dhe e dyta ishte që dëshironte që muzeu ta hapte vetëm nëse rilidheshin marrëdhënie diplomatike me Amerikën. Këto
ishin kushtet që ai vendosi për të hapur muzeun. Dhe mbas shumë peripecirash, se tihet ajo kohë e diktaturës ishte mbas regjimit, mbas rënies së regjimit, mbas shumë peripecirash u bë mundur që muzeu të hapej në 2003-shin. Kushëria e vet që ndodhej në Amerikë bëri të mundur që të cilte të gjithë koleksionin dhe të ndërtonte muzeun. Ai lënë testament jo vetëm punët e tij dhe koleksionin për qytetin e tij të lindjes, por lënë testament gjithashtu dhe lekët për të ndërtuar muzeun. Gjithçka është bërë me kontributin e tij. Mborja i la vend lindjes së tij, koleksionin dhe pasurinë e pasionit të tij artistik. Kujtimi i tij mbetet i rrethuar nga kurora e mirënjohjes njerëzore. Figura si ky filantrop bëhen më të njohur pas vdekjes, sepse gjatë jetës ata priren të kërkojnë kohën përpara, kohën që nuk e kanë jetuar ende. Ky është miti tabu i njerëzve të mëdhenj, i personaliteteve, siç ishte edhe George Dimitër Mborja. Muzeu Oriental Bratko të fut në një botë mistike dhe të largët, nëpërmjet 432 objekteve të ekspozuara, ku secila prej tyre ka një histori të veçantë. Kur futen në muze janë pak të hutuar sepse s'janë të orientuar se çfarë ka tamam, se lexon Muzeu Oriental, por kur futen brenda zbulojnë një histori magjepsëse që shohin, jo vetëm historia jetës së tij, por edhe historitë që kanë veprat e artit në muze. Veprat kanë histori dhe janë të veçanta. Objektet ai ka zgjedhur të gjitha me kujdes, nuk ka seleksionuar çfarë ka mundur, por i ka zgjedhur me shumë kujdes. Atëherë ndodhemi sërish në katin e parë ku kemi edhe një pjesë të vogël të koleksionit të zotit Dimitër Mborja. Çfarë janë këto konkretisht? Po, këto janë një pjesë në koleksionit. Pjesa më e madhe e tij janë nga Japonia e koleksionit. Domethënë ne kemi rreth 17 kultura të ndryshme të botës, por pjesa më e madhe janë nga Japonia. Ktu kemi disa piktura të pikturuara në letër drurimani, të printuara, është një lloj teknike e pikturës, të cilat vijnë nga Japonia, janë të shekullit të 19 dhe i përkasin një piktor shumë të famshëm aty, Kitagawa Utamaro quhej ai, një piktor i cili ka bërë emër jo vetëm në Japoni, por në të gjithë botën. Pastaj kemi një pikturë e cila është e pikturuar mbi mëndafsh me bojë kine, që vjen nga Kina, ajo është e shekullit të 17, një pikturë shumë e veçantë dhe është peisazh. Artistët kinez pikturonin peisazhe dhe ata i idealizonin ato, nuk i shikonin, domethënë i idealizonin. Mendonin që duke pikturuar peisazhe të idealizuara i bënin mirë shpirtit dhe trurit. Kjo ishte filozofia e pikturave peisazh të tyre. Pastaj kemi disa pasqyra që na vijnë nga Rusia, Japonia dhe India. Ato i përkasin shekullit të 16. Në katin e dytë të muzeut janë të ekspozuara me shumë kujdes sipas testamentit të lënë nga Mborja, objekte mjaft interesante, të cilat tregojnë shumë mbi historinë shoqërore dhe kulturore më njëherë pas luftës, por edhe objekte antike, të koleksionuara nga dhuruesi gjatë udhëtimeve të tij në përbot. Tu kemi Europën, pjesërisht Amerikën, Europën, Rusia. Do të veçoja disa prej cilave që janë Bibla, vjen nga New Yorku, është ka dy testamente të riun dhe të vjetrin, është e 1873-shit dhe është e ilustruar e gjitha me figura. Pastaj do të veçoja pjatat që vinë nga Rusia, janë të pikturuara me përallat ruse, ato janë të shekullit të 19. Gjithashtu kemi kryqin që na vjen nga Italia, kemi albumin fotografik që është viktorian dhe kemi një ambazhur që është e firmës Tiffany që vjen nga Amerika gjithashtu. Gjithashtu kemi dhe këndin e panelit të qëndismave, të cilat vinë nga Tajlanda, janë të qëndisura fije ari, fije leshi, dy dimensionale që përfaqësojnë mitologjinë tajlandese. Objektet që vinë nga Afrika, Indonezia dhe Lindja e Largët janë të ekspozuara në një kënd të veçantë të Muzeut Oriental Bratko.
Disa prej tyre janë krejt të veçanta në lojën e vetë dhe mjaft të ralla. Këtu jemi në stendat që vinë, objektet që vinë nga Afrika, nga Indonezia dhe nga lindja e largët dhe nga Korea gjithashtu. Do veçoja disa prej të cilave janë Afrika, kemi, të stendat e Afrikës ne kemi objektet të vjetra. Njëra prej të cilave është një fildish i gjatë që i përket një peshku që quhet narval. Peshku është i madh sa një delfin që ka këtë fildish në kokë. Dhe është një specie shumë e rallë, në fakt, një specie shumë në zhdukje. Sipas informacioneve që ne kemi, dy të tilla ndodhen në të gjithë Europën, ky joni ndoshta është i treti. Një i tillë ndodhet në Muzeun e Shkencave në Paris dhe një tjetër ndoshta është në diku në ndonjë muze të Europës dhe ky joni mund të jetë i tretë, domethënë është një objekt shumë i veçantë. Pastaj jemi në Indonezi, ku do të veçoja objektet që janë të shekullit të 17, që janë shpatat, që janë të gdhëndura në fildish, është një breshk që, skulptura e një breshke në gur, që vinë nga ishulli Pashkës, si përket vitit 1500, është një ndër objektet më të veçanta që kemi të muzeut. Pastaj kemi mobilje që në vinë nga Korea, këto janë përdorur për të mbajtur moneda ose bizhu të rëndësishme, gjëra me vlerë, të viteve të shekullit të 19, janë të praruara në metal dhe të pikturuara. Tek stenda që përkasin objektet e lindjes së largët, kemi karrocën e shenjtë që lëviz, që na vjen nga Kimeri i vjetër ose Kambodxha e sotshme, që i përket shekullit të 16. Gjithashtu kemi koleksionin e porcelanit, që janë të pikturuara në fenikse, në të bardhë dhe në të zezë, që i përkasin shekullit të 19 gjithashtu nga Korea. Koleksionet e para të objekteve mborja i mblodhi gjatë qëndrimit të tij në Japoni, Indi dhe Kinë. Ndaj edhe ky kënd i muzeut është më i rëndësishmi në të gjithë këtë hapësirë, pasi ndodhen objekte mjaft të vjetra me një histori interesante. Duket se kemi ardhur në pjesën më të rëndësishme të koleksionit të Muzeut Bratko. Në fakt, për çfarë objekte është bëhet fjalë? Po, këtu jemi në pjesën më të rëndësishme të koleksionit, atje ku zoti Mborja filloi të koleksiononte veprat e parë të artit. Jemi në stendën që i përket Japonisë dhe India. Pjesa indiane që janë objektet nga mitologjia e Indis, që janë Shiva, Parvati, gjithë zotat perëndit indiane, janë skulpturat të cilat janë në bronzë përkasin shekullit 18-19 dhe pjesa më e rëndësishme pastaj është pjesa e koleksionit nga Japonia që janë do ta quaja thesarin e muzeut sepse janë vepra më të rëndësishme. Kemi kostumin e samurajit, që është kostum i cili përket shekullit 17, kostum armatur i samurajit. Kemi koleksionin e shpatave që fillojnë nga shekulli 14 deri në shekullin e 19, janë shpata të samurajit, por një rangu të lartë të samurajit. Pastaj kemi flamurin, i cili është mbajtur nga një njësi e vogël ushtarësh gjatë luftës së dytë botërore dhe të gjithë ushtarët kanë shkruar emrin rreth diellit. Është simboli i Japonisë, dielli që lind, flamuri i tyre. Dhe pastaj do të veçoja një vazo porcelani, e cila i është dhuruar zotit Mborja nga vetë perandori Hirohito në kohën kur jetoi në Japoni dhe shërbeu si fotograf për perandorin aty. Më pas kur la Japonin, perandori i dhuroi këtë vazo porcelani zotit Mborja në shenjë mirënjohje dhe respekti. Është dizenjuar e gjitha në gold dhe ka lulen e krizantemjes që është vula e familjes perandorake. Këto janë objektet që do veçoja. Ka shumë, janë shumë të cilat janë të rëndësishme, janë vepra që kanë histori, që mbartin histori, por këto janë më të rëndësishmet në stendën e Japonisë. Sigurisht Kina ka një pjesë edhe ajo një pjesë të rëndësishme, do të veçoja kapelat e pryftërinjve që fillojnë nga mosha më vogël deri te mosha më madhe, do të veçoja fundet e vajzave kineze, do të veçoja budat, stendat, skulpturat në bronz dhe gjithashtu tankat që janë piktura budiste që përfaqësojnë zakonisht një hyni. Ne këtu kemi Vishnu, Vishnu ishte një ndër perëndit e universit sipas mitologjisë së tyre. Dhe gjithashtu kemi një vazo porcelani që i përket shekullit të 12 që vjen nga Kina, është përdorur si aksesor aromatik.
është vepra më e vjetër e muzeut. Sendet personale të George Dimitër Mborjes ndodhen të ekspozuara në muze, duke përfshirë pianon e tij, një kuti muzikore mjaft të veçantë që ai e dëgjonte çdo mbrëmje, si dhe koleksionin e tij të fluturave. Këtu jemi te këndi i sendeve personale. Ai përveç faktit që ishte një fotograf, një dizenjator shumë i mirë, ishte edhe një pianist shumë i mirë. Kjo është pianoja e tij personale, e cila i përket stilit të Luigi të 15, është e gëndur në dru që shije, dhe partiturat që ai luan të janë mbi piano. Pastaj kemi koleksionin e flutrave, që është koleksionuar nga vetë sot i Mborja, dhe kemi veglën e tij muzikore që pëlqente që ta dëgjonte çdo mbrëmje. Është një vegël që i përket vitit 1880-s dhe është shumë e rrallë për vetë faktin e kompozimit të veglës për të riprodhuar. Mendohet që 6 të tilla të ishin në të gjithë New Yorkun dhe kjo është njëra prej të cilave është që i përket sotit Mborja. George Dimitër Mborja u nda nga jeta në vitin 1990, duke mos arritur dot të takohej me nënën e tij për shkak të diktaturës në Shqipëri, por la pas koleksionin e tij të rrallë si dhurat për qytetin e lindjes, Korçën. Koleksion që prezantohet bukur në muzeun që ka si emër mbi emrin e nënës së tij, Bratko. Ky muzej i artit oriental nuk duhet lënë pa vizituar nga të gjithë ata që ndalen në qytetin juglindor, një muze krejt i veçantë dhe i vetmi i këtij lloji në Ballkan.